sot po konsiderohet fenomen i showbizit, por a ishte ky qëllimi i tij dikur? Po flasim për Luiz Zellin. Pa dyshim që jo, që në fëmijëri a i kishte investuar që të bëj artisti mirëfillt, për çka edhe kishte studiuar. Luiz Zelli studioj në shkollën e mesme artistike Prenk Jakova në Shkodër për muzikë në instrumentin e fagotit, një instrument unik dhe i rallë. Më 24 dhjetor 2022 u bë pjesë e reality show më të njohur në Shqipëri, i cili me këtë program mori famë nga të njohur të panjohur që e shikon në 24 orë në 24 live nga shtëpia. Ajo është pat finalisti këtij edicioni dhe në finalen e madhe të datës 6 maj, Luiz Zelli u shpall fitues i shtëpisë më të famshme në Shqipëri numër 2. Në atë datë ai kurorëzoi martesën me të dashurën e tij Chiara Tito në Tiranë që e propozoi për martesë. Nganjëherë nuk i dihet se ku të hedh jeta, dhe Luiz Zelli e dëshmon më së miri këtë thënie. Shumë nga fansat e Luiz Zellit nuk e kanë ditur që ka studiuar në shkollë të mesme për këtë instrument